Hajde o grek. Dhe se një jam shtu. Edhe tjetër arma s'fën pa lidhje. Kri, me ty jam të fu. Ani të kërkoj shumë. Se unë s'kam kur varë interesi. Asë ja vluna që kopore, asë që është jashtë, është tipi jam i përshtonë. Nuk e thash ke interes për Elmedinën. Ti e the. Rri me kë ke interes tash. E, interes për shka ka mëne? Kotë që shto vetë. Jo, ti e di ku e qatë grepin, po me mund nuk mënësh me qitash. Qa me bonë që ty staros më tremë, nuk është foja. Apo presu me marrastja? E dënë për çka jam të fushë shumë. Apo presu me marrastja? Jo, one. Ta manë punë, apo presu me marrastë motë, ka manë dë njërë nga mrapa? Ka për në makës marrastë motë? Kërës për daros, tani, më sfalë në mënështë. Apo me ndonë ti se po më vynë mu me marrastja? A, nuk di, jo, në shkëve. Jo, apo me ndonë? Jo, ma këta kam të dhe jerë. Jo, ma këta kam të dhe jerë. Tu i përmenë sa në tjera. Kërën taksirat, unë në shpit, kam rënë taksirat dhe që kaqë. U si e taksirat ime, unë ku më apliku këtës. A, edhe unë kam apliku dhe që kaqë, po jo, ma. Su taksirat, për të vanë shumë i mirë. Për të rrasë, ma këtë nuk kam kërku. Nuk kam kërku në jertë më rrasësh. Unë e sa tash për vetër. Ani, ti rovë Për vitit e ki, se cili këna u që të qështë dëndë. Po, dhe, ama për të rrasë, për të rrasë nuk të kam thënë që me mëra, më mërrasë ti mu. A dhe shtë në esë në qëtër me përësit? Jo, veç lavatri që atë ndrejqet. Marë, ti laj ato robët, ato se kam një kuti plot. Shpresoj që doktër regulohet lavatri që... E ka garancionën në të drejtaj. Po, dhe ka garancionën, veç një vegjel dhe të ketë ajo, lirë bën ajo vegjla. Po, në të ashtë në drejtaj, zdi... E ja ka dorë pri venit, aja se si dhe, që e këshyra me herët. Dikosh ka pikëshyrë tish atë kur pishtin mula, na i shkrijep, za na i sena. Po, dhe, maja që ka rënë aty. Kishtë në rënë që rape mërë, ku i dorën atë? Më që në zatë edhin që akate. Që rape mërë kanë zjer Pas na më gëzu. Pse? Pëllëma? Kavelin. Që të dojna? Po. Me ditu ke di lonë kongë. Edhe unë kongë. Po shuar. Së po gëzu unë asë i shumë. Je gëzu bëllë me qapë, dhe më gëzu la. Alblos, pëse nuk ullë është? Jo, në kongë, nësë ishte të shparë ullë në të nëzitë. I kryti. Qa? Ka ka derdhër kështu ku kanë gjitë, për pësak. Po kaftu, për gjitë në papuqë. Keni derdhë që kanë thunë. Në kapësht të shumë. Ka tjerë të shohin. O këngëtore, kja arru mikrofonin. Peshon, shkapë më gjitë në kamë. A, nuk di në shkërë. Se le pakat. A me lësine në ka tjerë. E në medina në krymë të që. Në gutë të shohin të thotë. Në të lëllë. Shek dhe ti... A, më rruve qojna? U! E këm lonë që ashtë. A pelu ma një. Qa është të bërë? Së po mlu, a lu e thonë. A? Ba bon. Im, im, im. Shkëj, ti loja të rinë, shkëj, ti loja të tjera. Sosë të bërë. Këngëtore, e që mikrofonë. Si e ti bërë këngëtore. Qa është? Ua, prej, këtë dhe shka. Ua, në shri. Qa u bon?